Shqipëria, pavarësisht qeverisës, siç e përmendët edhe ju, është përpjekur të japë një kontribut si vend partner i Shteteve të Bashkuara dhe të ofrojë lehtësira për disa problematika që ato kanë patur. Dhe në këtë rast ka qenë çështja e strehimit të mujahedinëve në një kamp të caktuar. Kjo shpeshherë është keq përdorur politikisht nga aktorët e caktuar kur situata ka qenë romantike, themi, kur ata ishin në afër detit atje në Manz, ishin brenda kampit të tyre dhe vinin personalitete nga Shtetet e Bashkuara dhe politikanët janë përpjekur të dalin në foto me ta, të duket sikur janë të interesuar dhe po japin një kontribut të madh. Personalisht kam menduar që kjo gjë nuk duhet të kalojë kaq në mënyrë sipërfaqësore, sepse ka një dallim midis një kampi të tillë ku ka luftëtar të caktuar, ku edhe burrat dhe gratë janë një grup i caktuar para ushtarak, nëse mund ta quaj kështu, i cili ka qenë shpall dikur edhe grup terrorist, organizatë terroriste, ka një funksionim, ka një kupol të organizimit dhe funksionimit të saj që bazohet kryesisht mbi strategji ushtarake. Dhe interesi i tyre është intervenimi, është goditja e regjimit në Iran. Paralel me këtë, për ta bërë më të lehtë, kemi refugjatët nga Afganistani, të cilët kanë ardhur, njerëz të cilët kanë qenë në përpunë të ndryshme dhe i kemi strehuar. Por ata nuk kanë një background ushtarak dhe nuk kanë një network dhe një lidhje ushtarake. Pra nuk qëllimi i tyre tani kush është të kenë një jetë të re për familjet e tyre. Pra, ky është dallimi që mund të themi. Tani këtu në Manës, sigurisht që ke kampi Mek, ka patur shpesh vizitorë të ndryshëm që kanë shkuar, i kanë parë, por kanë parë ndoshta vetëm njërën anë të medaljes, ana tjetër e medaljes nuk ka qenë e qartë për të gjithë. Dhe sulmet kibernetike që kanë ndodhur të një vit më përpara, korrekt, një vit më parë, janë për të hetuar në thellësi. Unë mendoj që duhet hetimet për këtë çështje duhet të thellohen dhe duhet të shkojnë deri në fund. Madje unë mendoj që në këto hetime duhet të marrin pjesë edhe ekspertë të Shteteve të Bashkuara, se edhe të NATO, sepse në qoftë se ky kamp është përdorur si një bërtham edhe si një bazë militare për të goditur qoftë të tjerë jashtë Shqipërisë. Po. Sepse nëse ata ky është dyshimi kryesor që kanë goditur Iranin apo vendet e tjera. Se nëse ata kanë patur iluzione apo kanë tentuar të keq përdorin edhe të dhëna dhe kontakte të Shqipërisë, të institucionit Shqipërisë, atëherë kjo do ta përkeqësonte akoma më shumë situatën në këtë kamp. Prandaj unë mendoj që hetimet e pavarura edhe me ekspert të Shteteve të Bashkuara dhe të NATO-s duhet të nxjerrë një konkluzion se deri ku ka shkuar çështja e cenimit të statusit që ato kanë në Shqipëri si një grupim që janë në mbrojtje dhe në sigurinë e Shqipërisë dhe që nuk kanë qëllim për të goditur shtetet e tjera përfshi dhe Iranin. Në qoftë se ata kanë kaluar këtë limit në disa forma të ndryshme dhe përbëjnë rrezik me angazhimin e tyre, atëherë statusi i tyre në Shqipëri duhet të rishikuar. Dhe kanë shkelur marrëveshjen, u shpreh qeveria shqiptare, duke nuk kuptuar qartë që kanë dalë përtej qëllimeve për ata që kanë ardhur këtu, qëllimeve humanitare. Shkelje marrëveshjes, pra në fund fare do vërtetohet nga hetimet. Po. Në qoftë se hetimet e nxjerrin që është vërtet e shkelur kjo marrëveshje, atëherë vim në kushtet që qeveria e Shqipërisë do të marrë një vendim për këtë prezencë. Se si do të veproj për prezencën e këtyre njerëzve, sepse në fund fundit ata janë njerëz. Po. Dhe nuk janë të gjithë të inkriminuar, natyrisht mund të ketë disa persona, disa struktura, po jo të gjithë dhe nuk mund të viktimizohen që të gjithë. Dhe unë mendoj që në një marrëdhënie të ngushtë po me partnerët tanë, ne duhet mendojmë një zgjidhje përfundimtare për ta. Se sa do mbahen, sa do largohen, ku do largohen, sepse nuk mund themi ne që i largojmë në det edhe të ikin ku duan. Pra edhe akomodimi stacioni i tyre i radhës, unë mendoj që do të jetë një negociat që duhet ta zhvilloj Shqipëria me Shtetet e Bashkuara. Si e patë qëndrimin e Departamentit Amerikan të Shtetit? Bashkimin Evropian me NATO. Mediat kanë kontaktuar Departamentin Amerikan të Shtetit dhe një zëdhënës i tyre bëri një deklarat në mbështetje të veprimeve të policisë shqiptare duke deklaruar që ka marrë garanci që ato do jenë në përputhje me legjislacionin dhe... Shko, policia shqiptare nuk është një strukturë paramilitare. Pa. Policia shqiptare dhe strukturët e sigurisë e Shqipërisë janë të ligjshme dhe kanë ndërhyrë në mënyrë të rregullt dhe të ligjshme. Kundërreagimi i tyre
mënyra se si kanë kundërreaguar në fakt është një befasi, sepse ata janë aty për të pritur, okay, janë informuar që do ketë një kontroll. Janë informuar pavarësisht se ata pretendonin që nuk janë informuar, në fakt janë informuar nga drejtori i policisë së shtetit. Ata mund ta mirëprisin kontrollin, hapni dyert, shikon s'ka asgjë, shkon punë tënde. Por tendencat për të fshehur materiale, për të djegur letra, për të bërë këto protestat, ndërtimi i serverave, goditja që ishtë bërë, sepse ato janë konfrontuar me policinë, nuk është se si janë konfrontuar, dhe në shofim pami aty që çështja e proporcionit pasaj se kush goditi më shumë, kush kishte më shumë gazë, çështje tjetër. Ka pasur rezistencë dhe... Por fakti që ka pasur një rezistencë, ngrej një pyetje, pse duhet rezistonin ata ndaj një policiet, një shteti që ka hapur dyrë dhe i ka pritur dhe i siguron, sepse ne kemi edhe kostën e sigurisë të tyre. Ju e diti shumë mirë se sa herë ka patur indicie dhe njoftime për akte terroriste që mund bëheshin nga shërbimet iraniane kundër tyre. Dhe këtë kosto... Besoj për këtë arsye u anullua dhe samiti i vjetshëm. Dhe këtë kosto kush do e pagunte? Pra, ne kemi përgjegjësinë, dhe ajo polici që ka ndërhyrë, është edhe ato organet e sigurisë së Shqipërisë, që kanë ndërhyrë atje, kanë patur dhe kanë përgjegjësinë për mbrojtjen e tyre deri në minutën që largohet mujahidini i fundit. Pra, atëherë, përballë kësaj, kanë patur detyrën që të hapin dyert dhe të pranojnë kontrollet. Fakti që kanë kundërreaguar në atë mënyrë, tregon që edhe ata diçka kanë fshehur, ose një kompleks i fajt, mund t'i ketë bërë të tillë që të kenë... Mund t'i jetë edhe një celul brenda tyre që... Shiko, problemi më i madh aty është se kemi dëgjuar shpeshherë për disa rrymat që kundërveprojnë brenda kampit, kemi dëgjuar që ka edhe informator brenda kampit që informojnë regjimin iranian, ka të tjerë që kundërveprojnë, pra ata duke ardhur nga rajonet të ndryshme, nga botkuptimet të ndryshme, nga eksperiencat të ndryshme, nga qëllimet të ndryshme, sigurisht edhe brenda atij kampi të madh, kanë ndërvepruar këto edhe departamenti i shtetit, tek i quajtë si një organizatë jo të qëndrueshme, dhe për moshën që kanë, që sulmonin edhe njëri tjetrin. Sigurisht, për moshën që kanë, për statusin që kanë, ata do të kenë prioritet një qasje dhe një sjellje të urtë, humane dhe të qëndrojnë aty në ato kushte që janë, duke patur mbi vete respektin e qytetarëve. Në qoftë se ata janë aty si një ushtri speciale që në një rast caktuar mund të bëhen destabilizues, atëherë sigurisht që jo vetëm policia e Shqipërisë dhe strukturat e Shqipërisë, por edhe strukturat e NATO-s, edhe të Shtetet e Bashkuara të gjithë së bashku me një koncept për këtë problem të gjejë një zgjidhje. Tek fundit kjo ka qenë garancia kryesore, kusa herë pyeteshin edhe përfaqësues të Shtetit Bashkuar që garancia janë Shtetet e Bashkuara. Për ta përmbyllur si një fjali, unë mendoj që qeveria e Shqipërisë, institucionet e sigurisë së Shqipërisë kanë vepruar drejt, jo thjesht pse Departamenti i Shtetit ka thënë këtë deklaratë, por në fund fundit, kur policia vjen në kontrollon shtëpi tonë, ne nuk bëjmë rezistencë, apo jo. Ky që, sidomos për kontroll, kur shkojnë për të prish shtëpit, sigurisht që do ketë kundërreagim. Ata nuk shkojnë për të prishur objektet atje, për kundërreagim, shkojnë për kontroll. Pra, kur vjen policia për kontroll, ti është ligji numër 1, duhet t'i hapësh dyrën, dhe ata e dinë shumë mirë këtë gjë. Absolutisht. Ky që në të gjitha rastet mendoj që ata kanë vepruar gabim duke lënë një imazh jo të mirë në sytë të qytetarëve dhe duke ngritur shumë pikë pyetje për statusin e tyre në të ardhmen.